E keni parë tregun që është i mbytur me agrume që vinë kryesisht nga Greqia, me mollë që gjithashtu vinë kryesisht nga Greqia? Ju tregoj këtë rast që unë besoj është rast që ndodh në çdo familje. Kjo molla këtu ka 2 javë në frigoriferin tim. Shikojni si është. Nuk i ndodh asgjë për 2 javësh. Ndërkohë që kjo portokallia këtu ka 4 javë në frigoriferin tim. Nuk i ndodh asgjë. Janë që të dyja produkte të ardhura nga Greqia. Pra janë produkte importit të blera këtu në Tiranë. Tani do bëj atë që vlem për të bërë. Pa hap portokallën. Është me sheg. Ju nuk e keni dënë se çfarë arome vjen. Jo aromë portokalle. Dhe ka një arsye. Se është kështu. Shikoni. Unë nuk e di se kur ka ardhë kjo në Shqipëri, po di që ka 4 javë në frigoriferin tim dhe si ka ndodhur asgjë. Kjo është molla. Dhe po e hap. Edhe kjo molla ardhi nga Greqia. Urdhoni, 2 javë në frigoriferin tim dhe si ndodh asgjë. Dhe nuk e di se kur është vjel e sa kohë ka qëndruar në frigorifer atje në Greqi. Nuk e ka erën e asë shien e mollës i shida. Fare, zero. E dini që ndodhë me këto? Në momentin që vilën, vjen arka, zhytën, ose spërkatën me fungicide. Janë produkte kimike të cilat i rrisin jetë gjatësin. Por që natyrisht, kanë edhe ndikim mbi cilësinë e mollës, shijen e saj, për te faktit që i japin kozë gjatje. E, plini mollë korqa. Blini portokalle të jugut vëndit, të bregut vëndit, të myzdeqes, lushen se dhe divjakës. E kështu me radhë. Nuk do zjasin, apo nuk do qëndrojnë 6 ditë në frigoriferin tuaj, po janë të garantuara që kanë shien edhe cilësine, do më doshme që nuk i shkaktojnë dëme. Shëndeti, nuk janë me fungicida. Kaq e thjesht është.